Shqipëria do të përballet mbrëmjen e sotme me kombëtaren angleze në Air Albania Stadium. Kjo është ndeshja ndaj favoritëve kryesorë të grupit tonë, ndaj mund të kthehet në ndeshje më të rëndësishme në këto eliminatore. Jemi pak çaste përpara fillimit të sfidës dhe çdo gjë tani më është gati. U përfol se kjo sfidë ndoshta nuk do të luajë në stadiumin Air Albania, por gjithçka u zgjidh dhe ndeshja do të luhet këtu. Si Shqipëria edhe Anglia kanë të dyja me nga 3 pikë dhe mbajnë kështu vendin e parë në grupin e eliminatorëve për botërorin Katar 2022. Një rezultat pozitiv në ndeshjen e sotme do rriste shumë moralin e kujdesinve edhe për ndeshjet e ardhshme në këtë grup. Duhet të them që për këtë sfidë edhe fusha e stadiumit Air Albania është tani me në gjendin më të mirë. Dhe kështu, ju urojnë fat dhe një lojë të bukur kombëtare shqiptare.